Punësimet e shqiptarëve kanë përplasur sot Aleancën për Shqiptarët Arben Taravarët edhe koalicionin Vlen, të cilët vetëm muaj më parë prishin koalicionin që e ndërtuan vit më parë. Nga Vlen levderon me shifra konkrete se punësojnë shqiptarë në institucione shtetërore, e nga shë po ashtu kanë shpalosur shifra ku sipas matematikës së tyre janë në avantazh të theksuar qytetarët Maqedonisë sa i përket punësimeve. Vleni ka përmendur postat e Maqedonisë që sipas tyre nga vend diskriminimi e përjashtimi, postën e kanë bërë vend avancimi e punësimi për shqiptarët. Sipas tyre, po shkruhet një kapitull i ri në këtë institucion me titull Barazia, dinjiteti dhe fuqizimi i shqiptarëve. Informojmë se 35 shqiptar janë avancuar në pozita të rëndësishme, 60 të tjerë janë punësuar dhe 35 të ri janë në prag të punësimit, një hovë që s'ka parë ky institucion prej eksistencës së tij. Ndërkaq, për herë të parë, pas shumë viteve, shqiptarët udhëheqin me 8 posta në vend, edhe atë: Kumanov, Shkup, Tetov, Gostivar, Kërçov, Dibër, Strug dhe Ohër. Ndërkaq, Vlen pas 17 viteve në postën e Kumanovës, vendosi drejtor shqiptar, kurse derisa partia non gratave udhëheqte me pushtetin, me këtë postë udhëhiqshin pala tjetër. E nga shë e Taravarët e theksojnë se këto janë punësime të vjetra dhe propagandë e re, duke quajtur manipulim të radhës nga Vlen. Këto lajme, sipas tyre, serviren si sukses për të mbuluar realitetin e hidhur në terren, diskriminimin sistematik dhe spastrimin e shqiptarëve nga institucionet shtetërore. Ata madje kanë përmendur disa institucione që sipas tyre shqiptarët anashkalojnë nga pala tjetër për punësim. Të dhënat janë të qarta dhe alarmante. Vetëm në javët e fundit, u ripërsërisim se në Agjencinë për Ushqim dhe Veterinari u punësuan 21 maqedonas dhe asnjë shqiptar. Në ndërmarrjen publike pyjet e Maqedonisë, Strug, 11 shqiptar u pushuan nga puna, pa asnjë shpjegim ligjor. Në policinë e Tetovës, qytet me shumicë shqiptare, u pranuan 12 maqedonas dhe vetëm 1 shqiptar. Në Ministrinë e Financave, u shpall konkurs për 40 vende pune, u punësuan 19 maqedonas, sepse vetëm aq kishin aplikuar, ndërsa 21 pozita u anuluan për të shmangur punësimin e shqiptarëve. Nga shë theksojnë se që nga qershori i vitit 2024, kur në pushtet kanë ardhur VMRO DPMN, Vlen dhe Znam, 800 shqiptarë janë larguar apo detyruar të largohen nga administrata publike. Aleanca për Shqiptarë kërkon hetim të pavarur për rastet e punësimeve dhe largimeve nga puna mbi baza etnike, ndërprerjet të mënjëhershme të politikës së pastrimit etnik nga institucionet shtetërore dhe përfshirje të përfaqësuesve ndërkombëtar në monitorimin e barazisë në punësim.